Heidi dhe Romeo, duke se po përjetojnë krizën e parë në çift të shtëpinë e Big Brother VIP 3. Ata e kanë nisur ditën me debate dhe Romeo shpreh se është i zgënjur nga partnerja e tij, teksa i thotë se në dark i kap dorën ndërsa ditën e sulmon para publikut. Zanafilla e ftojë se papritur të çiftit është një debat që Juli pati me Romeo, dhe ndërhyrja e Heidi u pa nga aktori si mbështetje ndaj kundërshtarit të tij. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.